Ish konkurrenti i përputhen Adel Jaravina i ka habitur të gjithë me deklaratën e tij teksa është shprehur se një pjesë e madhe e vajzave e shohin atë për interes. I ftuar në një emision televiziv dhe u tha se dashuria e partnerës nuk do të jetë kunjësoj, si ajo e nënës dhe theksoi se nëse ato do të gjejnë më mirë largohen me njëherë. Ish konkurrenti u shpreh se ishte i ndërgjeshëm që vajzat e duan për para dhe e cilësoi, si diçka të dhimbshme por të vërtetë. Unë jam i mendimit që si partnerja, si gruaja nuk është e njëjta dashuri, sepse nëse gjejnë më mirë do të ikin. Mami nuk ikon kur. Në jetën e përditshme kjo gjë ndodh, sidomos në ditët e sotme, u shpreh ish konkurrenti i përputhen.